Një do pjetë e Kubani ka mjaftuar partizanit për në poshtu lachin pasën e transfert. Dy gola, një për shdo pjesë ishën të mjaftuashën për të kaluar për ngesën kurbinase. Nisë me fitore dhe rikëthimi starovës në stolin e partizanit. Skuadre i përgjit me njëherë në fush, tifozët festojnë, një ditë perfekte për ekipin e kuqë. Sulmu e si ganes shënoj golin e parë në minutën e 24. Një shkëputi e shpetet i bëndë në zonë, soldi golin e avantajit. Mënyre festimit më pas ishte shumë originale. Me fillim në pjesë së dytë e Kuban gjedi sërishtë rrugën në rjetës në minutën e 63. I pa shqetsuar në zonë, me kokë dy fishoj shifrat. Tre pikët e marë në sfidën kundo lachit e vendosin tashmë ashmë në vëndën e dytë, në kuotën e 11 pikëve, shtatë më pak se Skëndër Bejo kërësuas. Ndërsa lachit e shë vetën në zonë në rënës nga kategoria, vetëm tre pikë në gjashtjavë.